Do të tregoj një detaj personal. Kjo është detaj personal të cilin e kam mësuar në mënyrë miqësore private. Belgjika ka një konsul deri në Shqipëri. Në kohën që unë kam kërkuar azil politik në Belgjik, konsulli i nderit i Belgjikës është rritur 13 herë nga institucionet shqiptare për të ndërhyrë tek qeveria belge për mos më dhënë azilin politik mua. Dhe 11 herë e ka thërritur Bujar Nishani si ministri i brendshëm dhe 2 herë e ka thërritur Sali Berisha. Pra e kupton, do më thënë, aty drejtësia, politika, urdrat, funksionojnë si një bajraktar, nuk funksionojnë ashtu si duhet funksionojnë një shtet ligjor. Pra kjo është drejtësia dhe kjo është politika që bën Sali Berisha. E kemi nisur në 1990 me Sali Berishën, u bën 34 vjetë riciklo Sali Berishën. Po mirë, nuk mendojnë që nëse do kishte vullnet nga ana tjetër, Sali Berisha do të përgjigjej për veprat cilat ka bërë deri tani, apo ke shpresë se kjo gjë mund të ndodhë në vim? Po, patjetër, Sali Berisha është përgjigjur për krimet e 2 prillit në Shkodër. Sali Berisha është përgjigjur për masakrën që i ka bërë atyre tashu quajtur hakmarrje për drejtësi. Sali Berisha është përgjigjur për Enzi Hoxhën. Sali Berisha është përgjigjur për ngjarjet e 97-s, për firmat piramidale, për ngjarjet e 98-s. Sali Berisha është përgjigjur për Gërdecin. Sali Berisha është përgjigjur për vjedhjet e rrugës Kombit. Sali Berisha është përgjigjur për 21 janarin. Po pra, për të gjitha këto, për familjen Haklaj, e të tjerë e të tjerë. Sa nuk i quen sa provat e reja lindjes prokurorisë për Sali Berishën? Ne gazetarët... Sa nuk i quen sa provat e reja këto të lindjes për Berishën? Neve gazetarët të paktën, më falë, të lutëm, ne gazetarët të paktën ja kemi publikuar me 10 herë. Kur po thoshte kemi publikuar provë, kemi publikuar fjalë. Ti po thua tani më tha konsullin nderit që më tha kryeministri. Nuk është provë kjo, është fjala jote kundër fjalës time. No. Po. Se thash për integritet, edhe unë thash më parë, siç nuk kanë juristat, as gazetarët nuk kanë për integritet. I njohim gjithë shumë mirë për këtë punë. Dim se si blehen, si shiten, si bëjnë pazaret e gjithë merat. Dhe e kam mësuar miqësisht këtë, e kam mësuar miqësisht këtë. Po pra miqësisht, pra, nuk është provë kjo miqësia, nuk dënon njerëz. Është akoma e hapur çështja e Lex Nikës, vados, ke besim? Faleminderit. Por nuk kam komunikim me konsulin e drejtë Belgjikës, të garantoj për këtë, e kam mësuar në rrug tjetër. Akoma më keq, me dy gojë të ndryshme. Gjithsesi, nuk e përdora për provë. Nuk e përdora për provë, se e thash që në fillim ta bëra para. Po kjo që Lindja s'ka bërë asgjë, kjo është provë. Por për neve si njerëz është provë pur që s'ka bërë asgjë të veçantë në Lindja. Jo vetëm kaq, po hap 2023-shën dhe po doje të akuzoje për shpërdorim detyre, ne kisha hapur para 2021-shit. Nuk të fut në burg qeveria më burg. Jo, provat e çon qeveria, e ton qeveria, ka polici qeveria. Nuk të fut. Ka shërbim informative qeveria, po merr informacion për krijon provat. Dhe ti me ditë. Po pse më letra nuk e kanë në zyrë me i pa qeveria? Hetimet i drejton prokurori. Po, unë letrat mund t'i gjej, kam juristë. Nga burgut përjashton? Nga burgut përjashton? Nuk të fut në burg, po nga burgut përjashton? Po, shkëmë të një rast. Jo qeveria, parlamenti. Presidenti. Dhe presidenti. Qeveria, parlamenti, po jo më jo të përjashton. Atër, Sali Berisha, si i shkreu i qeverisë nuk pas ka dorë për të shpëtuar. Në asë një rast tjetër. Shkëmë rast e 21 janarit, kur të akuzuarit për vrasjen e protestusve dhe që e qëllon për protestusit, ishte vetë Sali Berisha që i mori në mbrojtje. Kemi mira konferenca shtypit të ti që i mori në mbrojtje. Për dhe Lindja i mori në mbrojtje se ka për kryetar bashkia njëri nga këta.